më parë. Kolonat dhe pritet e gjata në magistralën Prishtinë-Putojev pritet të marrin fund verën e ardhshme. Këtë premtuan kryeministri Albin Kurti e ministri i infrastrukturës Liburna Liu në nisjen e punimeve për ndërtimin e kësaj magistraleje. Për të parë punimet më nga afër, i pari i ekzekutivit Albin Kurti të hënën qëndroi në fshatin Lupç i Poshtëm. E për të ushtrua edhe të pihu i Koç, por që nuk i shfrytëzua nga Kurti për të ecur në të. Nga vend punishtja, ai tha se qeveria do të bëjë çmos që punimet e rrugës të përfundojnë sa më parë. Jemi në rrugë të mbarë për të përfunduar këtë zgjerim i cili është i rëndësishëm pra jo vetëm për shpejtësinë e lidhjes me kryeqytet, por edhe për sigurinë e të gjithë udhëtarëve. E një nga arsyet e zvaritjeve të këtyre punimeve kanë qenë shpronësimet, për të cilat ministri i infrastrukturës Liburna Liu ka thënë se ky proces tashmë ka përfunduar. Jemi mjaft të përkushtuar dhe vendosur që kjo rrugë të kryhet në kohë, që të kemi cilësi të punimeve e paralelisht me këtë edhe për projekte tjera. Për të përfunduar punimet në kohë rekorde dhe mos të krijohen të llovin në komunikacion, zëvendës ministri Hysen Durmishi ka thënë se në këtë projekt do të punohet edhe gjatë natës. Do të kujdesemi që në një pjesë në periudha të ndryshme kohore të punojmë edhe natën, në mënyrë që të mos ketë pengesa në komunikacion, si dhe rrugëve alternative të cilat tashmë janë identifiku, sepse operatorët ekonomik janë vlerësu edhe me planin dinamik, por edhe me dokumentin të cilin e kanë prezantu për menaxhimin e trafikut. Për këtë projekt foli edhe i pari komunës së Putojevës Shpejtim Bulliqi, i cili tha se mungesja një magistralie ka shkaktuar kolona të gjata në këtë rrugë. Kemi para përgatitje të mira dhe çdo gjë është menduar, çdo gjë ka shkuar me rendë në rregull dhe shpresojmë shumë që do të përmbyllet mbrëmja afate ukore ky projekt. Ky projekt do të jetë me 5 lote, e cila ka vlerën e 35 milion eurove. Gërmimet afër shkollës, afër objektit të shkollës